A, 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 a. O Zot, o Zot, o Zot. O shqiptarët e Shqipërisë, o shqiptarët e Kosovës, o shqiptarët e Maqedonisë Veriut. Veshin, veshin, se nuk mirrni vesh. Sa më tepër t'jua ngulësh, aq më mirë thoni ore o. Ju që punoni nëpër restorante, turk, grek, italian, shqiptar, mundohuni të shikoni si jeni regjistruar, se ju po ja fusin edhe para, edhe mbrapa si ju kanë shkruajtur. Mundohu të jesh në punë me orë të plota, se ju shkruajnë Teilzeit, ju shkruajnë mini job dhe kur vjen puna pasaj për të marrë Aufenthaltin, larushin e shyqos. Prandaj kujdes, shikoni Lohnat, shikoni Lohnat. Mos u peshkoni me bukën që ju japin restorantet, ose me gjumi që flini kat dytë. Shikoni Lohnat si jeni regjistruar, se me 1000 euro bruto, më mirë ik punon në Vakef në Berat, se sa punon në Gjermani, se nuk të dalin as letër për të fshirë 13-shin. Kalofshit bukur, javë e lezetshme, jam të ngelem zëri juaj. Kilo më vajti mbrapa, por kujdes. Prandaj jemi këtu, kalofshit mirë.